che è co-single? Papà! Popsets, che noi, che mundu, che noi problema, noi gjë, eh? Si është kjo puna? Se ju i bëni këto biseda me njëra tjetrën, se... Me lëmë tani më thuaj një gjë tani, se ke ka shumë co-single. Po kush tha ti që kam un co-single? Moj, se më kujtua, më kujtua. Ka parë single, më vetëm të shohë Rozi, një sekond, se tani më kujtua nga që kjo single. Ai Jan Gzerka, pse nuk e pranon lidhjen me ty me motor? Çka ka? Po se mbas Jan Gzerka është me mua ka kohë. Prit një herë të dëgjoj. Të dëgjoj pak Ronelën, si është puna me Ronela? Çfarë do tani të bësh? Apo mirë syri si Sanami. Më mirë syri. Më mirë të dy jashtë. Okej. Jo, është shumë fjorë se i ka zanat këto pyetje. Po Jan Gzerka me kë është? Ka një të dashur apo s'ka? Po, ka, ka. Si e ka? Ka një dele të vogël. Me sy të shkruar duhet ta ketë. Me siguri. Me sy larushë.